الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فلندريمت لفدريمت أذريمت حمدي جوفت بتم الله عز وجل. Ndërsa salavatet dhe selamet e përzemërta i dërgojmë shëbëtirës tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, familjes e ti, shokve të ti dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin në rrugën e ti deri në ditën e gjykimit, Allah në bën për tyre, amin. Vëllezër të dashur besimtar, tema të cilën dhe përkujtoja fillimisht veten time, pastaj inshallah dhe që përkujtoj edhe juve, ka të bëj me temën vlera e xhamive dhe nxitja për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e tyre. Në vazhdim, inshallah, sot pra do të mësojmë për vlerën e xhamive, vlerën e ndërtimit dhe mirëmbajtjes së tyre. Po ashtu edhe të xhumajat e ardhshme të jemi shëndoshë mirë, inshallah, do të kemi pra një cikël ligjeratash të cilat kanë të bëjnë me xhamin dhe çështje të cilat ndërlidhen me xhamin. Allahu xhelleshanuhu në Kur'anin famëlart, në një ajet në lidhje me xhami, ai na drejtohet dhe na thot kështu: Innama ya'muru masajidallahi men amana billahi wal yawmil akhir. Thot, vërtet, xhamit ndërtohen, mirëmbahen, menaxhohen, men amene billahi wal jaumil akhir, nga ata besimtar të cilët besojnë Allahun xhelleshanuhu hakikat dhe besojnë ditën e gjykimit hakikat. Do të thot, ne kur meremi me mirëmbajtjen, ndërtimin e xhamive, mjafton si vlerë o vëllezër që Allahu i lartëmadhërishëm dëshmon, Allahu i lartëmadhërishëm dëshmon se nëse ti kujdesesh, meresh me ndërtimin e xhamive dhe mbajtjen e tyre, dëshmon se jemi nga besimtarët e sinqert në Allahun dhe ditën e gjykimit. Pra, shenjë e besimit të sinqert të Allahut dhe ditës e gjykimit është kur besimtari bën kujdes për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e xhamive. وأقام الصلاة وآت الزكاة. Vazhdon Allahu xhelleshanuhu dhe thot se këto besimtar me besim të denjtë të Allahu xhelleshanuhu që merren me mirëmbajtjen e xhamive, ata janë po të tillët që falin namazin, japin zekatin, ولم يخش إلا الله. Dhe një vlerë tjetër shumë të madhe, që është se këto besimtarë që mirëmbajnë xhamin, ndërtojnë ato, falen, japin zekatin, këto janë besimtarë të cilët nuk i frikësohen askujt tjetër përveç Allahut xhelleshanuhu. Fa'asa ulaike en yekunu minel muhtedin. E pas të Allahu xhelleshanuhu jep edhe një vlerë tjetër dhe një dëshmi tjetër dhe thot se vërtet këto besimtarë që i kryen këto çështje, pra që merren me ndërtimin, mirëmbajtjen e xhamive, për kujdesen për to, këto i besojnë Allahut hakikat, këto besojnë në ditën e gjykimit, falin namazin, japin zekatin, dhe nga mirësia që do t'i jep Allahu është se do t'u jep krenari, do t'u jep siguri këtyre besimtarve që ata nuk do të friksohen nga askush tjetër,
nuk do të kenë dërt nga askush tjetër përveç se vetëm nga ai nga i cili duhet të kemi frikë, duhet ta duam, ta respektojmë, e që është Allahu xhelleshanuhu. E mu këto, thot Allahu, janë të udhëzuarit. Me një vend tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke na treguar, o vëllezër, për vlerën e xhamis, duke na treguar për rëndësinë e mirëmbajtjes së tyre, ai na drejtohet, na thot kështu. Qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, men bena mesjiden yabtadi bihi wajha Allah, bena Allahu lahu baytan fil jannah. Subhanallah. Subhanallah. Vllai dashur, shif se çfarë vlere kemi në dispozicion, por dashur Allahu t'jemi pjesë që ne për vete ta marrim këtë vlerë. Që që arthot për në bërë sëra? Kush ndërton, mirëmban, kujdese për xhamit e Allahut me në bëna me zgjiden dhe ndërtimin, mirëmbajtjen, organizimin e tyre, ai besimtar nuk e bën për asgjë tjetër, as për emër, as për interes dinjoje, as për ta lavdruar dikush, por se ai e bën këtë përkujdesje vetëm e vetëm për hir të Allahu xhelleshanuhu, çfarë shpërblimi ka te Allahu xhelleshanuhu thot? Ben Allahu lehu bejte fil gjenne, Allah, Allah. Allahu do t'i ndërtoj ati një shtëpi në gjennet. Subhanallah. A ka vlerë më të madhe. Inshallah, da bëj Allahu nga gjennet lidh. Dhe kur do të shohim ne në gjennetet tona të zbukuruara, me zbukurime që mendja nuk na merë, me zbukurime që as i kemi parë dhe as i kemi dëgjuar atë zbukurime, por se në ato gjennete, edhe pse ne do të jemi me vlezrit ton, do të kemi nga vlezrit ton që në ato gjennete do të kenë shtëpia, do të kenë villa të veçanta nga të tjerët. Qif do t'jemi në një kategori, do t'a kemi të zbukuruar gjennetin, por do t'ket një grup njerëzish o vëlezër, ata në ato gjennete do t'a keni dhe pak më të bukur gjennetin. Me qëfar do t'ju zbukurohet edhe pak më shumë? Do t'ju zbukurohet me shtëpia të veçanta. Dhe ne kur do pyesim njeri tjetrin, do t'kërkojmë përgjigje, se valë ne jemi në gjennet të njëjtë, mirë po disa vëlezër gjennetin e kanë zbukuruar me disa shtëpi të veçanta. Çfarë kanë bërë këto, o Zoti ynë i madh, që ti u zbukurove gjennetin këtyre besimtarve me zbukurim të veçantë që janë shtëpia dhe villa të veçanta? Përgjigja do të jetë kjo që sot ne bisedojmë për të. Përgjigja do të jetë se ata ndërtonin, ata kujdeseshin dhe ata mirëmbanin xhamit e Allahut, mirëmbanin shtëpitë e Allahut në tokë. Ata jepnin gjithçka nga mundi, koha, kapaciteti i tyre që të lulëzojnë shtëpitë e Allahut në tokë. Dhe si shpërblim për ndërtimin dhe për kujdesin e tyre të xhamive, unë ua kam zbukuruar gjennetet e tyre me shtëpi të veçanta. Pra e kemi në dispozicion, o vëlezër të shtrenjtë, e kemi mundësin, i kemi shtëpi të Allahut, le të jemi pjesë aktive e tyre, le të kontribojmë, le të vrapojmë, të mirëmbajmë, të ndërtojmë, sepse është mënyrë që të nëndërtohet dhe zbukurohet gjenneti jonë në botën tjetër. Vëlezër të dashur, xhamit janë shtëpi të Allahut në tokë. I bëri Allahu xhelleshanuhu vend
ku a i shpërblen në to, i bëri vend sigurie për njerëzit, i bëri xhamin objekte ndriçuese dhe objekte udhëzimi për mbar njerëzin, vend ku melekët Allahu i urdhëron që në to të sjellin mëshirën, mirësinë e qetësinë e Allahu xhelleshanuhu për besimtarët. Xhamit janë zbukurimi i kësaj bote, janë buzëqeshja e kësaj bote. Drita e tyre shëndrit për banorët e qiellit. Subhanallah. Drita e tyre shëndrit për banorët e qiellit. Melekët që janë në qiell shohin dritën në xhamit e Allahut në tokë. Ashtu siç shëndrisin yjet për banorët e tokës. Sa është vlera e yjeve për ne, që shëndrisin dhe ne e shiqojmë në to, ashtu janë xhamit për banorët e qiellit. Mjafton nder dhe krenari që Allahu xhelleshanuhu i bëri xhamit vendet më të dashura në faqe të tokës. Mjafton nder dhe krenari që Allahu xhelleshanuhu i bëri vendet e shenjta në tokë xhamit. Për atë, kush ka hyrë në to, ka marrë garancën e Allahu xhelleshanuhu që ai që hin në to do të jetë i furnizuar nga Allahu. Ai që hin në to do të jetë i nderuar nga Allahu. Para mendo, o vëlla i dashur, vetëm të shkosh në xhami, të nderon Allahu, të mëshiron Allahu, të jep mirësi Allahu, a paramendo nëse unë dhe ti bëhemi kujdestar të këtyre shtëpive, nëse unë dhe ti përpiqemi, japim maksimumin që të shëndrisin në çdo aspekt këto shtëpi të Allahut. Ti që e thash, o vëllezër të dashur, e mbështes në hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ku pejgamberi alayhi salatu wassalam na drejtohet dhe na thot kështu: dëgjoni, o vëllezër, shifni mishden që ju jep pejgamberi alayhi salam të premtuar nga Allahu, që neve në këto momente është duke na kapluar. Thot pejgamberi alayhi salam: men të wadda'a fi bejtihi fa ahsen el hudu, cili prej jush merë abdes në shtëpin e ti dhe është duke u knaq të marë abdes, e shef dhe abdesin e merë perfekt, ashtu me të gjitha regullat, i knaqur se pregaditet me abdes, veshje kështu me radhë që të shkoj në shtëpin e Allahut. Kush e bën këtë çështje, këtë punë, pra abdes në formën më të mirë, me mallë që të shkoj në shtëpi të Allahut. Thumme etel mesgjit, edhe ai, pasi që ka marë abdes, ka ardhur në xhami. Fehu e zairullah. Allah, Allah. Ai, sot pejgamberi a.s. është misafir i Allahut. Subhanallah, subhanallah. A ka nder më të madh që unë dhe ti sot jemi misafir të Allahut? Dhe sa herë që marim abdes në shtëpit tona dhe vim në këto shtëpit të Allahut, në këto qendra të dijes, në këto qendra të udhëzimit, në këto qendra nga të cila që përndahet drita e Allahut, para mendohun dhe ti qëtash,
jemi misafir të Allahu. O vla, nëse të mirë të misafir, kryetari parlamentit, ai komunës, ku të dhe në qëfarë, dhe në dilni nga ti se mend nga gëzimi dhe qefi se unë kam qenë, unë e njofat, kam qenë në shtëpi e parlamentit, ku të dhe në qëfarë. A mund krahasohet tjesh misafir i Allahot asesi. Për atë ne sot dhe çdo njeri që merë abdes në shtëpin e ti dhe vjen në xhami, ai le ta ditë se është jashtëzakonisht i nderuar, i respektuar shumë, pasi që ai është misafir i Allahut. Shifë se sa na do Allahu, shifë se sa mirësi na jep Allahu, kur ne vim në xhami, vetëm të vim, thot, fehu e ze i rullah, kush ka marrë abdes në shtëpin e ti, ka ardhur në xhami, ai është misafir i Allahut. Wa hakkun ala al-mazuri an yukrim az-zair Allah Allah. Hak obligim detyrim i Allahut. Dëgjoni? Dëgjoni? Detyrim i Allahut obligim ja ka bër Allahu vetes së ti. Ati që ka marë abdes në shtëpi dhe ka adhur në gjami, qëfar? En ju kërim el mezur, që Allahu të nderoj dhe respektoj me mirësit e tia atë misafir të Allahu që i ka adhur Allahu në shtëpin e ti. Subhanallah. Edhe këtu e ka lënë Allahu Gjellëshanu pra, Hadithi për njërë selam, e kalën të përgjithshëm respektin, e kalën të përgjithshëm nderin që neve sot është duke na u bërë nga anë Allah që jemi këtu në gjami, e kalën të përgjithshëm që do të sot nuk e ka caktuar se e ke këte, e këte, e këte, por se gjithë atë që ti je i nevojshëm, gjithë atë që ti të duhet, ku mundesh ta gjesh atë nder nga Allahu, atë nder e gjenë në shtëpinë e Allahut, kur ti merë abdes dhe vinë misafir në shtëpinë e Allahut. Shëshë e kuptuam se në çfarë mirësish jetojmë unë dhe ju në këto momente, që jemi misafir të Allahut. Para me ndo, o vëlla i dashu dhe i shtrejnë, se qëfar nderi, qëfar nderi, t'jep Allahu kur ti kujdesesh për këto shtëpi të Allahu. Allah, Allah. Vetëm t'marish abdes dëvish, a paramendoj qëfar mirësish ke, kur ti kujdesesh për këto shtëpi të Allahu. Duke filluar nga antarësia, nga ardhja e shpesht në xhami, nga pastrimi, nga përkujdesi, nga nevoja që i ka kjo shtëpi të e Allahut, kur ti e pjesë përkujdesës e esaj, para mendoj se qëfar mirësish ti jeton nga Allahu Gjellëshanu për përkujdesin e xhamive këtyre shtëpive të Allahut Gjellëshanu. Vlezër të dashur, xhamit meritojnë gjithë vlerësimin më të madhë nga ana jonë. Xhamit meritojnë për mirësin që na japin, meritojnë respektin, kujdesin dhe vëmendjen më të madhe tonën duhet ja përkujtojmë këtyre shtëpive të Allahut. Sepse këto shtëpi janë bazat mbi të cilat mbështetet thirrja islame. Janë bazat, e përsëris, mbi të cilat mbështetet thirrja islame. Realizohet thirrja islame dhe këto xhamit janë fortesat
janë fortesat që e mbrojnë fort islamin. A kur e kemi të mbrojtur dhe të fort islamin, e kemi të mbrojtur nderin, e kemi të mbrojtur moralin, e kemi të mbrojtur imanin, e kemi të mbrojtur islamin. Kur i kemi të fort, atë fuqishme xhamit, e kemi të mbrojtur etikën dhe sjelljen, që sot ne ankohemi për to, sot ne qahemi për to, dhe ne sot bisedojmë dhe themi se pak ka sjellje, pak ka edukat, pak ka nder, pak ka zhvillim, po, janë të pak të këto, por se ku është zgjidhja e tyre? Ju lutem, ku është zgjidhja e tyre? Zgjidhja e tyre është vetëm në forcimin e shtëpive të Allahut, që janë fortifikatat më të fuqishme, më të forta, që mbrojnë çdo dinjitet, integrim, kultur, respekt, sjellje, edukat e fe. Kur ne do të vim shpesh këtu, kur ne do të kujdesemi shumë për këto shtëpi, ta dini që jemi kujdesur për nderin, respektin, përparimin, zhvillimin, drejtsin dhe gjithçka të nevojshme që ne sot ankohemi. Nuk është në rregull vetëm kur takohemi edhe tankohemi të bisedojmë se jemi kështu, e kemi humbë këto, e kemi humbë këto, e kemi humbë ato, se kemi këto në rregull. Edhe nuk është në rregull që sot e mësuat ju dhe une se xhami të fuqishme kemi përparim, zhvillim, integrim, kemi etik, edukat të fuqishme. Këtë mësum. Por se, a mjafton veç të detektojmë problemin? Kjo ndoshta është i lehtë. Kur shkon te mjeku, të identifikon mjeku smundjen, diagnostifikon smundjen, thot ti e i sëmurve këtë smundje. A ka përfunduar shërimi? Është larguar gajlja jote? Jos është larguar fare. Jos është larguar fare. Sepse ti vetëm e ke diagnostifikuar smundjen. Edhe ne sot e zbuluam se xhami të forta do të kemi edhe gjithçka të fortë. Xhami të dobta me përkujdesje jo të mirëfill, gjithçka do të jetë e dobët. Këtë e mësum. Përse, çfarë duhet të veprojmë më të tjerë? Ne duhet pasi që të diagnostifikohemi, ta marim ilaçin e duhur dhe ta konsumojmë atë. Kur do të veprojmë kështu, inshallah, do të vjen suksesi i shërimit. Edhe ne sot, do të jetë humbje nëse dalim nga xhamit dhe themi, po, është e vërtet se namazin e sabahut, plot ka që jënë të lirë, plot penzionera zvin të falen. Po, është e vërtet edhe kjo shumë keq është, për qatë të rritë. Plot kemi ko, njaci për shembu, apo në kësham, ta marrish nipin djalin dhe të vish misafir të Allahu. Se tanë ditën e ke shfrizu forcën e Allahu. Ke fitu me forcën e Allahu. Se nisa ka të lëkë ta qënë Zoti, edhe si i Zoti për vetë vetën, le për familje për të tjerët. Tanë ditën e ke shfrizu takatin forcën e Allahu. Rëzku në Allahu të ke ngrënë tanë ditën. Edhe, pse mos ta kurërzosh me ardhje në xhami të namazit të akshamit, fale 10 minuta dhe shko apo jacis. Nuk është ndalesh, eja fale, eja misafir të Allahu,
do të qtohen mirësi, do të falen mëkate. Mere djalin, mere nipin, fale akshamin dhe vazhdo në shtëpi. Pse ja, ja ndalëm, se evem haram, misafir lëkën të shkuarit misafir në shtëpi të Allah dhe marjen e këtive mirësive të Allah. Pra, nëse ne e ndërojmë o vlezër, e ndryshojmë sjelljen tonë, ndaj këtyre shtëpive të Allahut, atëherë do të ndryshoj edhe sjellja e fëmijëve tonë. Do të ndryshoj përparimi jonë, do të ndryshoj zhvillimi jonë, do të kthehemi në rrugë të mbarë në përparim zhvillim e perspektivë. Por se nëse ne vetëm ndalojmë, se kemi marrë veç se gjamit të fort, atëherë do të jemi të fort, se pa gjamit të forta, s'mund të jemi të fort, por se ne vetëm një fjalë që kemi dëgjuar dhe që kemi varë veshin më shumë kur kemi dalë nga gjamit dhe nuk kemi vazhduar dhe nuk kemi përmirësuar, ta dini që edhe më shumë dhe qkojmë në humbje edhe më shumë dhe qkojmë në shkatrim. Kjo është vetëm një rrugë për përmirësim dhe zhvillim. Është vetëm për kujdesje e fort, rrotullim rreth gjamive, ardhje në tokë dhe organizim dhe mirëmbajtje e fuqishme e gjamive, do të kemi edhe ne vërtet një ardhëmëri të fort edhe të fuqishme. Lusim Allahun Gjendeshanu me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti atë larta, të na përmirsoj neve, të na përmirsoj fëmijët tonë, ti përmirsoj të rritë musliman që ata ti ndërtojnë, ti mirëmbaj dhe të kujdesen, fuqishëm për gjami shtëpi të Allahut. Amin. Ne, inshallah, shësish paralemrova, edhe të